me knajsin e shpalljes së një marveshje që nuk është surpriz, nuk është asë shpreje një aleance të re, por është konsolidim i një aleance tradicionale me një aleat që ka ndarë me ne të gjithë përpjekjen në rrugën opozitare dhe me cilin kemi një bashkëpunim që nuk mund tjetë përvec se afat gjatë. Duke përfituar nga rasti, unë dëshiroj të shpre konsideratën tonë më të lartë për partinë demokracia sociale, për gjithë antarët dhe mbështetës e kësaj partije, si dhe sigurisht për kryetarin e partis profesor Pascal Milon një mik, një koleg një bashkëpunëtor i orëve dështira me cilin jemi të vendosur të qojnë për para një përpjek e të nisur për zjedet lira dhe të dëshme që do të materializohet me një fitore të pastër dhe të thellë në 23-ëshorë dhe pastaj do të kthehet në një angazhim konkret, në një përgjësi konkret, në një barë konkrete për të jetësuar programin e Aleancës për Shqiprin Europian. Dua të vë theksin tek letësia me cilën ne jemi marvesh, përshkak se nuk kemi nevoj të flasim shumë po kemi nevoj vetëm të shfrytëzojmë të gjashtë dhe ditë në betura për të materializuar me një produkt të merituar për Shqipërinë e Shqiptarët, një fitoret madhe, atë që kemi bërë në gjithë të vite. Profesor. Falemderit Zoti Rama, në emër të Partisë Demokracia Sociali, duhet deklaroj para opinionit publik shqiptarë, se kemi arritur një marveshje dy me partinë socialiste, me cilën kemi rëndë dakord për termat e bashkëpunimit zgjedhor dhe post zgjedhor qeverisës. është një marveshje me mira e mund shmja në rethanat në cilat ndodhemi, sepse mund kishte edhe më të mira koma, por gjithësi ne mirë kuptojmë vështirësit në cilat ndodhet tashmë koalicioni ujnë për të formuar plotësisht të gjithë ansamblin e vlerave opozitare për të garantuar fitoren në 23 gjërëshorë. Demokracia sociale tashmë përfundimisht me këtë deklarat që unë bëj në emër të saj reshtojt për krahë partisë socialiste në koalicionin e mathë opozitar i cili pa dëshim që do tjetë koalicioni i vitores në 23 gjërëshorë qërëshorë. Termat që neve kemi arritu në përfundim të marveshjes i garantojnë demokracisë sociale, jo vedëm bashkëpunim të ndershëm, të sinqert në zgjedhjet parlamentare që po trokasin, por në të njëtën kohë garantojnë edhe pjesmarjen në demokracisë sociale në sistemin e mbrojtis së votës gjatë numurimin të saj. Gjithashtu, kjo marveshje që neve kemi arritur garanton në përfundim të zgjede me fitore në koalicionit ton opozitar edhe pjesmarjen dinjitoze të demokraci sociale në qeverisin e arshme të vëndit në përputhje me kontributin që ajo do t'jap në procesin zgjedor. Edhe njerë gjë i rasin të falenderoj Zotin Rama për mirëkuptimin që patëm në përfundim të marveshjes që arritëm, i cili sigurisht nuk ka qeni leht për dy palet, por gjithsesi duke patur parasysh qëlimin ton të përbashkët fitore në zgjedit e 23 kjershorit, synimin ton të përbashkët për t'i dhenë Shqiprisin qeverisje të re, cilësore, krejtësish ndryshe nga jo që ka patur Shqipria deri tani, dhe duke patur parasysh bashkëpunimin shumë efektiv të ngusht të demokraci sociale me partin socialiste gjatë 8 viteve të opozitës vështirë që kemi kaluar, unë shpresoj që edhe bashkëpunimin e të ardhmen do tjetë një bashkëpunim efektiv, një bashkëpunim rezultativ, një bashkëpunim i do t'i shërbej fitores tonë të përbashkët. Ju falem derit. Tu pra përbalë qëndrës në grumullimit në beturinave të politikës vjetër të këtyre 8 viteve rënim, ne vazhdojmë punën, intensivisht për të zjeruar endë më shumë aleancën për Shqipërinë Europiane si një front, një front që shtrijet përtej opozitës bashkuar tradicionale, që përfshin forca të djatha, forcat të qëndrës, forca të majta, dhe që ka një synim të përbashkët, rivendosjen e demokracis, që ka një qëllim të përbashkët, shporjen e kësaj kaste e cila është bërë e padurushme për shqiptarët dhe e cila e ka bërë qesharake Shqiprin. Dhe më në mënyrë kuptim plote, arsyet pse shqiptarët në 23 qërëshorë duhet të dalin masivisht në votime për të kunder votuar këtë qëndër grumbullimin beturinash politike të rënimit vazhdojshmë të të viteve edhe personalisht kërëministri kur paraciti gjithë buqetën e një koalicioni i cili është koalicioni më qesharak dhe realisht më se këllisës për gjdo shqiptar që më ndonë dëvotoj partin e saliut. Ndërko që ne jemi shumë krenar që pas një përpjekje gjatë opozitare me shumë dignitet dhe me shumë vendosëmëri vazhdojmë të që qëmë për para një projekt, që është projekti i socialistëve dhe i progresistëve, dhe që shkonë për te i kufive të një të majte të shkuarës, duke konfirmuar të majten e shekullit 21, të majten e një rrugë ku ka vënd për të bashkëpunuar me të gjithë faktorët politik në një Shqipëri që ka nevojnë rrathparë për të rivendosur demokracinë. Parim